Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unë quam të dizbloshmi, jam 18 vjeqë, kam qenë zënës për 3 vite në kursin e Rahma Mersit, dëshira ime është e madhe për të studuar në Afrikën e Jugut, dhe pasi të mbaroj studimet në Afrikë, të kthehem në qytetin tim dhe për hap fene Allahut. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unë jam Zedi Leqaj, jam 18 vjeqë. Kam disa vite që studoj në Rahma Mersi me Ujë Shamirin. Dëshiroj që të shkoj në Afrikën e Jugut për të studiuar fen islame dhe kur të kthehem ta përhap fen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.